Shikues të ABC-s, ju përshëndes, u takuam sërish sot në ABC Live, jemi në transmitim të drejt për drejt, ku sigurisht do të fokusohemi tek zhvillimet më kryesore të ditës së sotme. Këtë transmitim, sikundër ka ndodhur në fakt edhe në ditët e mëparshme, do ta nisim me aktualitet, do të flasim pikërisht për skandalin e publikimit të pagave dhe të dhënave personale. Ka padur një zhvillim në lidhje me hetimet mbi këtë dosje. Janë arrestuar 4 persona nga policia pas publikimit të databazëve në listën e pagave të 690.000 qytetarëve. Arrestimi i tyre është bërë nga policia me kërkesë të prokurorisë së Tiranës, e cila prej të paktën 2 javësh ka nisur një hetim në lidhje me këtë skandal. Për të mësuar më tepër rreth kësaj dosje, është kolegu Ermal Vie, me cilin do të kemi në këto momente një lidhje të drejtë për drejtë për të mësuar më tepër detaje rreth hetimit të prokurorisë dhe policisë, por edhe arrestimit të 4 personave. Ermal, të përshëndes. Atëherë ka patur një deklaratë përshtyp të shefes së Prokurorisë së Tiranës, Elizabeta Imeraj, sa i përket 4 të arrestuarve për skandalin e publikimit të pagave dhe të dhënave personale. Do duhet të dinim në fakt se cilët janë personat e arrestuar, çfarë roli kanë patur ata dhe çfarë pozicioni kanë patur në institucionet përkatëse, të cilët kanë mundur të sigurojnë pikërisht të dhënat personale dhe pagat e qytetarëve. Në një konferencë për mediat në fakt ka qenë drejtuese e prokurorisë së Tiranës zonja Elizabeta Imera, e cila në krah të prokurorit Artan Lulë, prokurori i cili ka zhvilluar hetimet për regjistrimin të datës 22 dhjetor, në kohën kur kanë dalë apo janë bërë dhe publike të dhënat personale të më shumë se 637.000 qytetarëve, kanë nisur hetimet dhe ditën e sotme kanë prokuroria në bashkëpunim dhe me policinë kanë konkluduar duke lëshuar 4 urdhër aresti për 4 persona të cilët në fakt kanë ushtruar detyra, 2 prej tyre kanë ushtruar detyra institucione shtetërore, siç është drejtoria e tatimeve në varësi dhe në fakte të Agjencisë Kombëtare të Shërbimit të Informacionit. Të dy këta persona fillimisht, një prej tyre, një punonjëse e cila ushtronte detyrën si specialiste IT në drejtorinë e tatimeve, ka qenë pikërisht ky person që përmes një USB-je, pra prokuroria ka mundur në fakt të zbulojë apo të zbardhë edhe skemën për mënyrën se si janë marrë të dhënat nga serveri i kësaj i këtij institucioni, siç është drejtoria e tatimeve, dhe më pas i kanë bërë publike për pothuajse për të gjithë personat dhe tjerë. Fillimisht janë marrë përmes një USB-je nga specialisti IT-ist, e cila më pas ja ka dhënë kolegu të saj, një person i cili edhe ky punonte si punonjës në drejtorinë e tatimeve dhe një punonjës në Agjencinë Kombëtare të Shërbimit të Informacionit. Më pas të dy këta persona i kanë shitur të dhënat, ja kanë shitur 2 personave të cilët punonin, po themi, në sektorin privat si përmbarues. Të dy këta persona prokuroria pretendon në fakt që i kanë bler përmes 2 personave të tjerë, të cilët kanë qenë punonjës të shtetit dhe më pas janë bërë publike të dhënat e mirë a qytetarëve. Në fakt, sa i takon prokuroria thot që ka edhe hetime të tjera, sa i takon edhe qëllimit të nxjerrjes së tyre, pasi fillimisht po themi ka zbuluar mënyrën se pse janë marrë ato të dhëna nga drejtoria e tatimeve, pa sipas prokurorisë të dy punonjësit i kanë marrë dhe i kanë qëllimi i tyre kanë qenë për të shitur në këmbim të përfitimit të shumave monetare. Ndërsa 2 personat e tjerë që janë që punojnë në sektorin privat, siç janë dhe përmbaruesit, fillimisht mund t'i kenë përdorur për të dhënë për interesat tyre për interesat tyre në kuadër të ushtrimit të funksionit, ndërsa bërjen publike masivisht ende prokuroria thotë se është duke zhvilluar hetime dhe nuk është se ka një konkluzion se pse këta persona e kanë bërë publike dhe masivisht, le të themi. Ndërkohë, vetë arrestuarit Ermal janë marrë në pyetje nga grupi hetimor dhe nëse po, çfarë kanë deklaruar ata sa i përket gjithë skandalit që ata vetë e bën publik? Prej ditës në fakt, prokuroria pretendon të paktën që prej datës 22 dhjetor, datë në të cilën kanë filluar dhe regjistrimi i hetimeve, kanë marrë në pyetje një sër qoftë edhe drejtuesish të këtyre institucioneve ku kishte dyshim që mund të kishte rrjedhje të dhënave, siç është drejtoria e tatimeve, drejtoria e sigurimeve apo dhe Agjencia Kombëtare e Shërbimit të Informacionit, pra prej kësaj periudhe deri në ditën e sotme janë marrë në pyetje një sër personash. Sa i takon dhe 4 personave të cilët tashmë është lëshuar një urdhër aresti, në fakt edhe unë kam drejtuar një pyetje drejtuesit të prokurorisë në konferencën për mediat, por nuk ka preferuar të jap, po themi, të dhëna të tjera apo të jap detaje të tjera sa i takon qëndrimit të tyre përballë prokurorëve apo edhe përballë
oficerëve të policisë gjyqësore gjatë kohës kur ata janë marrë në pyetje në lidhje me nxjerrjen e të dhënave. Pra, nuk është se kam preferuar le të themi që të japin detaje sa i takon deklarimeve të tyre në lidhje me veprën për të cilën i akuzon prokuroria. Pasi ndaj tyre rëndon po themi dy akuza, është përdorimi të detyrës dhe nxjerrja e të dhënave kompjuterike. Jan, nëse më lejon, në fakt janë dhe emrat e personave të cilët tashmë janë të arrestuar, për fillimisht prokuroria nuk ka dashur në fakt që në një konferencë të bëj publike emrat e tyre, por përmes burimeve kemi siguruar dhe emrat e katër personave të arrestuar. Bëhet fjalë për Eni Qiriakon, e cila është edhe specialiste IT në drejtorinë e tatimeve, Andja Garaj, edhe ky një specialist në drejtorinë e tatimeve, të dy këta persona në fakt pretendon prokuroria që fillimisht përmes një USB-je kanë bërë të mundur nxjerrjen e të dhënave dhe më pas i kanë shitur te dy personat e tjerë, që janë Claudian Sota dhe Endri Ekonomi. Të dy këta persona, siç e përmendëm, punojnë në sektorin privat, pra me një me detyrë përmbarues. Qëllimi i tyre ka qenë blerja të dhënave dhe përdorimi në funksion të detyrës që ata ushtrojnë. Ndërkohë, Ermal, pak ditë pasi kanë dalë pagat e qytetarëve, kanë dalë të tjera të dhëna personale, sikundër janë edhe targat e automjeteve. Sa i përket pikërisht kësaj, këtij publikimi, ka një hetim dhe a lidhet publikimi i targave me publikimin e pagave, pra janë të njëjtë personat të cilët kanë bërë publike këto dhëna? Prokuroria në fakt dyshon që kemi të bëjmë të njëjtën skem, pra njëta skemë përdorur nga këta persona. Është një çështje në fakt e përmendi dhe prokuroria Elizabeta Imera, është një çështje që është ende në zhvillim më sipër dhe dyshimet janë në fakt që të jetë e njëjta linjë. Sa i takon në fakt edhe linjës së patronazhistëve, le të themi, ku pak kohë më parë janë bërë të dhënat e mira qytetarëve, janë publikuar të dhënat e mira qytetarëve në kryeqytet dhe për këtë prokuroria është duke zhvilluar një hetim të veçantë. Në ditën e vijim në fakt nuk përjashtohet edhe mundësia që të gjitha këto hetime le të bashkohen në një si të vetme, siç është dhe dosja për katër persona të shmëtar arrestuar që do të akuzohen nga prokuroria siç e përmendëm për shpërdorim detyre dhe nxjerrje të dhënave. E qartë. Mirë. Ermal, unë të falenderoj për këtë informacion që përcohet sa i përket edhe hetimit në lidhje me publikimin e të dhënave personale të qytetarëve. Faleminderit. Të shkëputim nga kolegu Ermal Via. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.